Ndonë se dikur ka qenë një prej vendeve më të zhvilluara në rajon. Preshevë sot ka ndryshuar. Është shpërngulja e banorëve shqiptar. Ata kanë migruar nga Preshevë duke kërkuar një jetë më të mirë të këtë vendet të rajonit. E kjo ka ardhur në mungesë të investimeve këtu në Preshevë. Qytetarët kërkojnë nga Kosova dhe Shqipëria që të investojnë dhe të ndihmojnë që të rikthehet jeta këtu. Pa që njerë për njerë mu ma mermendja që kur gjo s'ka. Kur farë, s'mendoj që ka dë një farë armërije të mirë për i Kosovës e Shqipërisë, deri tash, me të nëndenën nuk di. Qështë keni metë këto? Me kemi metë keqë, shumë keqë. Shumë keqë. Qëka kërkoni? Kërkomi, na e kemi për bashkimin me Kosovën. Qaja është për neve, ma e mirja. Apo më të regonë cëla është gjendja e banorëve këto? Gjendja e banorëve e katastrofë. Bashkim me Kosovën kërkoj. Tjetër kur gjoj. Qysh kanë betë këto banorët? Banorët s'ka armëri, s'ka punë, shku sa më shpejtë. Aja të bësh ati zvendin këto këta? Po sigurisht, normal që s'ka njerit gjallë, s'ka metë kërkush. S'ka metë kërkush. Punë jo, armëri jo, pare jo, kur gjojë. Sa banor i ka Preshevë? Preshevë i ka 50.000, tash për momentin i ka 20.000. Po gjendja banorën është Preshevë, po shkon në kajtet me dvegjës. Shpëngullet masive, paponësia, shtipja, shtetërore, dhunë, keqë të tojnë. Që kjo gjendja, paponësi, ekonomikisht jemi shumë dhe të. Sa banorën aktualisht? Po banorën kemi arë 50-50, 50% me siguri janë jashtë. Se për fëmi e di që ma shumë keni në përshkolla në ta në Evropën se këtu, më Preshevë. E cëla është, qëka prejt një opi Kosovës dhe Shqipënisë me bakë? Po Shqipë, që prejt një shqitjo, në këtë gjendje, Serbia me Vučićin nuk le asë investitor të ujë, e le me mjetët vetanake. Investitor të ujë nuk s'ka ishë që 20 vite, mo veç të prita, nuk ka gjanë. Asë përmisim, asë kërgjurë, shka të rëmë është. Po, e na gjendje a fund shpesë, a fund shka kërkojnë sërbët e Mitrovicës, Veriut, edhe në ashtë ato i kërkojnë. Se me t'i këthuj e ty tash me këtë aksën 100% që është, shumë është me vend është se librët kërë i ka këthuj ajo boj shërdhaft. Librët, dy kamiona ma une janë këthuj në Kosovë, me libra, me abetare, me gjende normale që janë, në bota e s'ka ndodhë, kërë i ka këthuj, është i pjedhem. Investime më shumë, punë më shumë.